Kurban Bajrami po afrohet. Klan Kosova sjell për ju faljen e Bajramit në xhamin Haxhi Ibrahim Devolli. Pas faljes së namazit të Bajramit, festa vazhdon. Adem Ramadani ju shoqëron me ilahi që kënaqin shpirtin tuaj. Këto dhe shumë çka tjetër, drejt për drejt të martën nga ora 5, ekskluzivisht vetëm në Klan Kosova.